Aleanca veri-atlantike është e bashkuar dhe e gatshme për të reformuar në mënyrë që të përshtatet sfidave të sotmes dhe të nesërmes. Në samitin e parë në prani fizike që prej shpërthimit të pandemisë dhe të parin që prej largimit të Trump, aleatët përmendin Rusinë dhe Kinën si rreziqet kryesore ndaj NATO-s. Pasi mbjetoi stuhis Trump në udhëheqjen e të cilit përjetoi korat më të pasigurta që prej krimit të saj, Aleanca veri-atlantike shfrytëzoi samitin e këtij viti për të rikonfirmuar veten përballë një bote gjithnjë më kërcënuese dhe për të hapur një kapitull të ri në historinë më shumë se 70 vjeçare. Takohemi në një moment kyç të aleancës dhe sot do të hapim një kapitull të ri në marrëdhënien tonë transatlantike. Me aleatin kryesor Shtetet e Bashkuara sërish në të njëjtën shin, lokomotiva e NATO-s lëviz tani në terren më të sigurt e nuk ndalet këtë vitas nga pandemia e koronavirusit. E megjithatë kriza shëndetësore globale i dha një fytyrë krejt tjetër, mbledhjes pas një viti mungesë të 30 krerëve të shteteve që përbëjnë aleancën më të fuqishme në botë. Brukseli dhe gjithë zona rreth NATO-s u blindua si kur më parë, me helikopter, ushtar dhe mjetet të blinduara që patrullonin në për qytet. Numri pjesëmarrësve dhe po ashtu gazetarve që u lejuan të ndiqnin eventin ishte i limituar, dhe pavarësisht akreditimit këtë vit, hyrja në eventet më të rëndësishme të ditës kërkonte bexhin e mediave prestigjioze. Me gjithë vështirësitë në një kohë as pak të zakont, me kufizimet dhe regjimin e rrept të kontrollit, a dy CNN ishte aty për të ndjekur nga afër samitin që u konsiderua si një pikë these për aleancën e sprovuar në 7 dekada. Joe Biden do të merrte pjesë për herë të parë si president i ri i Shteteve të Bashkuara, mbështetja e të cilit do të rikthente besimin e humbur dhe do të jepte hovë angazhimit kundrejt sfidave të përbashkëta. Në pjesëmarrjen e tij të parë në NATO si president i Shteteve të Bashkuara, Joe Biden siguroi aleatët se vendi i tij ishte i përkushtuar ndaj një aleance të fortë dhe të qëndrueshme, dhe se epokës së pasigurive në udhëheqjen e paraardhësit të tij Donald Trump i kishte ardhur fundi. E bëra të qartë se angazhimi SBA ndaj nenit 5 të traktatit të NATO-s është i fortë dhe i palëkundur, është i shenjtë. NATO qëndron i bashkuar, kështu jemi përgjigjur sfidave në të kaluarën dhe kështu do të bëjmë në të ardhmen. Amerika është rikthyer. Mesazhi i Biden ishte ai që donin të dëgjonin aleatët pas 4 viteve me tallje dhe kritike nga paraardhësit i Donald Trump, se pjesëtarët e tjerë përfitonin okurisë të Shteteve të Bashkuara, duke mos e paguar pjesën e tyre të detyrimeve. Pjesëmarrjet e manjatit të pasurive të patundshme në samitet e zhvilluara nga 2017 në 2019 sillnin në selinë e NATO-s një shfaqje a la reality show, ndërsa gjithë vëmendja binte tek një njeri vetëm. NATO nuk na ka trajtuar siç duhet, por do të gjejmë një mënyrë. Ne paguajmë shumë dhe ata shumë pak. Biden premton të rikthej qëndrueshmërinë ai shumë të nevojshme në kohrat më të turbullta të sigurisë globale, kur kërcënimi vjen nga të gjitha frontet, e në një kohë kur regjime autoritare si Rusia dhe Kina sfidojnë më shumë se kur rendin ndërkombëtar. Sjellja agresive e Rusisë në kufit e NATO-s dhe ambicjet ushtarake në rritje të Kinës janë shqetësime që kërkojnë reformësim urgjent të aleancës. Si një përgjigje ndaj skepticizmit edhe brenda radhëve të saj, për atë që shihet si koncept i vjetëruar, por edhe si një mënyrë për t'u përshtatur një bote gjithnjë më sfiduese, prezantohet NATO 2030.
Për të përshtatur sfidave në rritje si sjellja agresive e Rusisë, rritja e ndikimit të Kinës, sulmet kibernetike apo rreziqet të tjera, Aleanca veri-atlantike ka nevojë të reformohet. Prandaj në qendër të samitit do të jetë iniciativa NATO 2030, e cila synon që ta përshtas aleancën ndaj sfidave të sotme dhe të nesërmes. Në nisje të samitit, sekretari përgjithshëm Jens Stoltenberg i përcolli një mesazh të qartë Rusisë: NATO është më e bashkuar se kur. Në kuadër të programit NATO 2030, aleatët morën vendime të rëndësishme për të fuqizuar konsultimet politike, mbrojtjen kolektive, për të thelluar përparësitë teknologjike, për të shtuar stërvitjet mes partnerëve dhe për të adresuar impaktin e ndryshimeve klimatike tek siguria. The important thing is that we agreed. Një gjë e rëndësishme për të cilën u dakordsuam është fuqizimi dhe përshtatja e aleancës duke bashkëpunuar më shumë, por nëse duam të bëjmë më shumë gjëra së bashku, duhet edhe të investojmë më shumë. Prandaj jam i lumtur që u dakordsuam mbi të treja buxhetet, civil, ushtarak dhe infrastrukturor. Aleanca e tha fort dhe qartë se ishte e bashkuar dhe vendosur për të modernizuar, në një mesazh që i drejtoi kryesisht Kinës dhe Rusisë, të konsideruara si rreziqet kryesore të korave të sotme. Ndërsa e cilësoi marrëdhënien me Rusinë si në pikën më të ulët për herë të parë, aleanca e krijuar për të mbrojtur Europën nga Bashkimi Sovjetik e përmend Kinën si sfidë sistematike. Rusia dhe Kina po përpiqen të përçajnë solidaritetin ton, po shohim rritjet e aktiviteteve dashakeqëse kibernetike. Ndikimi në rritje i Kinës dhe politikat e saj kombëtare prezantojnë një sfidë ndaj sigurisë së aleancës. Liderët u dakordsuan se kemi nevojë të adresojmë sfida të tilla si një aleancë dhe se duhet të veprojmë ndaj Kinës për mbrojtjen e interesave tona të sigurisë. Kina nuk ishte përmendur asnjëherë më parë në një deklaratë finale të samitit të NATO-s, përveç se në një referencë të shkurtër në vitin 2019 mbi mundësitë dhe sfidat që vendi përbën për aleancën perëndimore, në kohën kur Trump ishte president. Antari më problematik i aleancës, Turqia, ishte një tjetër kokçarje që duhej adresuar në samit. Për herë të parë pas përplasjeve të forta në distancë lidhur me vendimin e Turqisë për të blerë një sistem të mbrojtjes raketore nga Rusia, S-400, presidenti turk Recep Tayyip Erdogan ul përballë homologut amerikan Joe Biden. Qëndrimi ynë, po ashtu i Shteteve të Bashkuara, ishte i qartë. Ajo që ndodhi është se SBA nuk na e dha sistemin Patriot. Kështu detyruam të blinim S-400 në ruse. Ram dakord se ministrat tanë të jashtëm dhe të mbrojtjes do të diskutojnë mbi çështjen për të parë se ç'mund të bëjnë. Në samit ishte i pranishëm edhe kryeministri shqiptar Edi Rama. Shqipëria u antarësua në organizatën e traktatit Atlantikut të Veriut në vitin 2009 dhe është për pjesë e misioneve ndërkombëtare në Kosovë, Bosnjë-Hercegovinë, Irak dhe Afganistan. Pak pasi presidenti francez Emmanuel Macron e cilësoi si klinikisht të vdekur, aleatët janë të përkushtuar të nisin një kapitull të ri, me më shumë angazhime, por edhe përgjegjësi. Për A2 CNN nga Bruxelles, Rosalba Bejdo.